Megjithatë, ndalemi pak tek vlerat njëherë që ka liçeni i orit. Tek vlerat e rëndësishme që ka i liçen dhe më pas tek faktorët që po ndikojnë tashmë dhe a rrezikojmë ne statusin apo jo. Në fakt, si që tha, para prakish, liçeni i orit është një nga liçenit më të vjetër në botë, 3.5-4 milion që në periudhën terciare, të tregojnë fosilet e organizmave në thellësi të liçenit, është një nga liçenet më të thella në Ballkan, mund të arrijë deri 295 metra thellësia e liçenit, gjithashtu është një liçen me vlera, përsa i përket biodiversitetit ujor, si ekosistem, por gjithashtu vlerat e tij kanë të bëjnë edhe me peisazhin e bukur që ai ofron. Kështu që ai ka disa statuse, është zonë mbrojtur, peisazh ujor, dhe peisazh toksor, akuatik dhe terestial, landscape, protected area, i shpallur nga Unioni Internacional i Mbrojtjes Natyrës, gjithashtu është edhe një rezervë natyrore, ndërkufitare për Shqipërinë dhe Greqinë, sepse Shqipërinë dhe Maqedoninë më falë. Sepse, si që dini, një pjesë e liçenit është në teritorin Maqedonas dhe një pjesë në teritorin tonë, në zonën e Pogradecit, rreth 385 kilometër katror si përfaqe, rreth 111 i përket pjesës shqiptare të këti liçeni. 300 specie endemike. Me rreth 300 specie endemike gjendën. Kur ju thoni specie endemike, ju thoni se ka një specie, por brënda liçenit ka shumë, ka bim të larta, ka florë dhe faunë. Një larmi flore, shumë specie të florës, gjithashtu edhe të faunës, qofë se do të bëja, pra janë rreth 1350 specie bimore, që do të thotë 37% e florës të Shqipërisë. Është në zonën që ndodhet vetëm në zonën e ëmblesit të liçenit. Janë specie të diatomëve, të bimëve, algave rreth 789, nga cilat një numër i madh janë endemike. Rreth 24 specie të peshqeve, kundërmjet tyre 10 janë endemike, ku janë specie të korani dhe belushk, specie endemike. Dhe ky liçen i pasur tashmë duket që po rrezikohet nga kjo ndotja minerare. Liçeni në fakt potencialisht mund të them, sepse si një studiuse nuk më takon të bazohemi në të dhënat e shtypit gazetares, unë do të bazohem në artikuj shkencor të kolegëve më parë. Pra nda jemi për të sjarëruar. Artikuj të cilët kam filluar, ka patur mungesa në shtypin shkencor, në lidhje me nivelin e ndotjes. Edhe nivelin e ndotjes. Në nivelin e ndotjes në liçenin e orit. Por janë disa artikuj të autorve të huaj, por edhe të kolegve të mi në Universitetin Bujqësor të Tiranës, në Departamentin e Mjedisit dhe Burime Natyrore, ne jemi një ekip që punojmë me metalet e rënda, dhe ka patur disa artikuj, dhe kemi akoma të dhëna që si kemi të botuara në lidhje me nivelin e ndotjes në qenë e nërë. Ka nivelin e ndotjes të lërë? Ju thoni ndotja minerarë. Duhet a dim që liçeni i orit, pjesa më e madhe, një pjesë e mirë e ujmblezësit, duke filluar që nga Piskupati, Pojska, Udenishti, deri në Gurin e Kuq, është i vendosur pra një formacioni i cili naturalisht është i mineralizuar. E tërë toka, shkëmbi, sepse janë të mineralizuar. Pra toka rrethërrotull ka minerali? Background i shkëmbi i gjithë është, ne i themi, ferromagnezial. Hekur magnez, këto minerale, pra që përbëjnë shkëmbi, që kanë quar në formimin e tokës, përmbajnë këto element kimik, që janë metalet e rënda. Pra ndotja vjen nga metalet e rënda, sepse minerali, bashkë me sedimentet, mund të shkoj në ujë, po minerali mund më shtirohet, ajo pjesë e metalit e këti element kimik, e cila shkoj në ujë në liçenit, mund të jetë, mund të shkaktoj ndotë. Pra potencialisht është i vendosur. Ne e dim që atje ka një aktivitet të nxjerrje, ka patur, dhe në vitet 90 më intensiv, aktivitet nxjerrje minerali, dhe si rezultat... Aktivitet nga bizneset? Është ushtruar nxjerrje minerali, që në vitet 90 shumë intensiv. Andikon kjo në ndotje, pra hedhja, edhe më vërpare? Deri në vitet 90, pra, ka patur shumë. Deri në vitet 90, ka patur, pastaj, se rezultati ndryshime politike, ndryshime teknologjike, ka rënë. A përshinë edhe pak lefdoshin edhe bëjnjë misë. Jo, vetëm ta mbaroj dhe këtë gjithë. Pra, si rezultat, ka mbetje pran minerave, dhe kras mbetjeve pran minerave, ka edhe grumbudhime minerale të mdhaja. Për shumë, një është në Memlisht, një është midis Udenishtit dhe Gurit Kuq, të cilët gjithmonë
duke qenë se janë burime minerale, dhe në këto minerale, si që thash, ka shumë hekur, nikel, krom, kobalt, që janë mineralet karakteristike të ati shkëmbi që kanë formuar zonën, pra origina geologike e tyre është me këto minerale, në nivele shumë të larta. Dhe tokat përqarë kanë nivele të nikelit, të kromit, 10 deri në 100 herë më shumë se sa tokat normale. Këto i kanë naturalisht. Kështu që mund të themi që ndodhet liçeni i orit pranë një substrati të tillë ku niveli i metaleve të rënda, pra potencialisht mund të jetë ndotës. Potencialisht, ai është i kërcënuar.